shkurtimisht do ndalemi te titujt. Në nisje të samitit të BE-s për Ukrainën, kryeministri Rama u prit në Londër nga homologu Keir Starmer, ndërsa më pas u takua me Mitsotakis dhe Charles Michel. Gjatë samitit, tryeza për emigracionin do të bashkëdrejtohet nga Rama dhe Meloni. Me 96 vota pro, Kuvendi miratoi deklaratën iniciuar nga PDU-ja që i kërkon qeverisë që të rrisë përpjekjet me Greqinë për të hequr ligjin e luftës. Idrizi e quajti i absurd dhe fyes ligjin, ndërsa opozita u shpreh skeptike se situata do të ndryshojë. Leonard Luzi u arrestua në Spanjë pasi ishte shpallur në kërkim për atentatin mbetur në tentativë ndaj Inez Hajrullës dhe Ervis Matodashajt. Pas ekstradimit, 47-vjeçari me pseudonimin Daku do i bashkohet Amarildo Nikolli të 313 në Tiranë. Për shkak të temperaturave të larta dhe shtimit të konsumit të energjisë nga përdorimi i kondicionerëve, Kesh ka bler vetëm për muajin korrik 4.2 milion euro energji elektrike me çmimin më të shtrenjtë se në qershor. Ursula von der Leyen konfirmohet në detyrë si president e Komisionit Evropian me 401 vota pro në Parlamentin Evropian me 720 eurodeputet. Prioritet ajo shpalli zgjerimin e blokut vetëm nëse vendet kandidate e meritojnë. Në kuvendin shqiptar, deputetët Alla Noka bëjnë kaos, bërtasin dhe fyen, por asnjë mas nuk merret, aq më pak të ketë reagim nga kolegët, sidomos ata të njëjtit krah. Por në Parlamentin Evropian, një deputete rumune u dëbua nga salla pasi ndërpreu fjalën e liderës liberale, ndërsa eurodeputetët Duart Trokitën teksa nxirrej jashtë nga salla. Autoria dhe akademika Lea Ypi është bërë antarja e parë shqiptare në Akademinë Britanike. Presidenti i Akademisë Britanike Julia Black vlerësoi autoren shqiptare duke i uruar mirëseardhjen në hapësirën më të lartë të kulturës britanike.